Jeni me episodin e radhës të podcastit Libertas të radios Evropa e Lirë. Sot kam knatësin të flasë më detajisht për botën breslënse të baletit, që është një ndër artët më të vështira. Eftuara ime sot ka nisur rrugtimin e saj artistik, qysh në moshën 13 vjeçare dhe për 22 vjet tashmë është pjesë e skenës e baletit në Kosovë. Ajo që e bën edhe më tërheqëse historinë e saj, është fakti që ndonë skenën profesionin me një nga antarët e familjes së ngushtë. Me mua është balerina Jeta Musolli, me të cilën do të flasim jo vetëm për lëvizjet e buta të baletit, por për përvoja personale dhe profesionale, për sfidat dhe fitoret. Jeta, faleminderit që je sot me mua. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Fillimisht, si është jeta e një balerine? Me thënë drejtën, as pak e letë. Nëse nga syri publikut dokët e letë, e butë, elegante, kënaqeni të e parë, relaksuse, për neve është mjaftë sfiduese, mjaftë zorshme, se është një profesion qatë që ta përmbush edhe shpirtin edhe të kënaqë, po me njënë kërkon shumë disiplinë, përkushtim, punë, sakrificë, edhe duhet jeshtë në stop, top formë që shumë aktive. Në hyrje thash që ke fillu me balet në moshën 13 vjeçare. Çfarë ka zhru interesin për balet të te? Atë kujtohet hera e parë kur ke valzu, kur ke qenë në një performancë, një skenë ose shkolla? Për shembul, fëmit tash kanë mundësi me pa balet ose më shku në studio privatit baletit ose kanë atë andrën ose me pa filma vizatimor me balerina dhe kriojnë me njerë atë idejnë edhe andrën që do të bëhen balerina kur të rritën. Na para 22 vjetëve nuk është që kemi pas shumë lidhe që është baleti, dorën zemër, se edhe mas luftës edhe nuk është që ka qenë kultura mjaft aktive në shtetin tonë. Edhe po kështu si fëmi kam qenë e gjallë, energjike, ma shumë ka pjesa artit e kulturës gjithmonë, edhe më ka pëlqy gjimnastika, sportin për gjithësi, po nuk e ku mendu asë njerë që do të bëhem balerin. Edhe kur erdhë koha që të regjistrohem në shkollën e mesme, do më thanë në vitin e parë, mami më propozoj që a do në më shku në shkollën e muzikës drejtimi balet, sepse është hap dega. Thash, okej, pse jo, po shkoj për provaj. Edhe e provova hyna në audicion, më thanë që po jom pranu, edhe sot e kësaj ditë vazhdoj të jem. A kishe pa ma herët balet para se me shku? Shumë pak, nashta rallë në i film, ose ti normal që e kumë di që është baleti, ose që është me qenë balerin, po jo që e kumë pas të kryu me idejnë, ose me pas si andër që mu mundu për me realizu. Kumë pas qef mu konë mësu, se nashta, ose ne duke si krejt, ose mjeke. Si është villu si artiste prej ati momenti kur ke shku në shkollë deri sot? Sa ka ndru preferencat në stile? Unë jëmë generata e dytë mas luftës, kam qenë në klasë të profesorit Elez Nikshi, balerin një generatës të vjetër, edhe atëherë shkolla është hapë nga ish drejtori i baletit Ahmed Brahimaj, për cilin i jemi gjithmonë bërës për gjithë punën dhe sakrificën që ka bërë. Aje kishte një gjenerat për para, ne ishim të dytet, pastaj klasa ime gjatë viteve të shkollës mes me ndrun drejtimin, se nuk është që ka pas shumë të interesum, edhe gjenerata e më shu, edhe vendosen me një gjenerat manal, do më thonë klasën e Ahmed Brahimaj. Edhe aty diplomova me që i bjen me gjeneratën e parë. Fillimet kanë qenë që na si gjenerat e parë kemi pas fatin që me njëherë të futemi në punë edhe të jemi me njëherë aktiv në për shfaqet ndryshme që i kryonim atëherë. Kemi fillu me stil modern, klasik, neoklasik, gjitha stilet. Mu si balerin më pëlqejnë gjitha, i kam kërcy edhe i kërcej gjitha, nuk është që i veqoj se cila shfaqe, se cili stele ka atë veçantine e vetë, karakteristikat e veta, vështërsit e veta, bukurin e vetë. E rëndësishme është për mu që të ndjeja me përmbushën shpirtnisht, kur valzaj. E tha që gjatë shkollimit veç edhe ke pas fatin me u punësu në institucionin e baletit.
Shumica e balerinave ose artistëve në balet lëndohen shpesh edhe para premierave, edhe në fundalin skenë, tu e improvizu, ka ndodhë, tu e mbulu, atë ka ndodhë ti? Plot herë. Lëndimet bohen... Qëfar lëndimet, qështë ka ndodhë? Lëndimet bohen pjese pandashme e trupit tanë, të më thonë. Shpesh edhe kur të na dëgjoj njerës tjerë që na në kohën, për shambull, prej dhimbjeve të shpinës, ose qafës, ose muskujt, thojnë pse dhe juve ju dhem diko nas. Nuk mujnë me paramenu edhe na thojmë okej okay, edhe na njerës jem. Edhe është e vërtet që kemi lëndime dhe kemi pas edhe është dasht me valzu me lëndime, nuk është që e kemi trajtu një problem, një lëndim deri në fund, as një herë se gjithmonë ke lanë kesh në përshfaqet, të e pas parasysh që kemi qenë numër i vogël i balerinëve. Jemi mundu me marrë me terapi, me... Ti personalisht, a mundesh me kujtu në moment kur pak para shfaqes je lëndu dhe ki dalën skenë, që shka ndodhë? Lëndimet mundën me ardhë dhe gjatë performancës në shfaqe. Atë ka ndodhë ty? Mu personalisht gjatë shfaqes nuk është që jam lëndu, po nëse kam qenë lëndu me kam ujtë me bo ma keqë gjatë shfaqes. Mm-hmm. Po është interesant, kur jenë skenë e ki një energji, për shembull, e merë skenën me vete dhe nuk i ko me mëndu për lëndime. Masa nej, kur deli ashtë a skenës, janë i secë. A e kujtoj në i moment mas fitus gjatë karierës të ndë? Ne kujtoj një moment që kemi qenë të e bo një shfaqe balla e diplomës klasike, edhe ishte djelë edhe kishin prova vetëm vajzat, edhe gjetëm një top se djemët në salë lyshin me top ka njerë, në gjatë pauzës, për qef, me thuj pa katë më në të njën. Edhe na vajzat e morëm edhe thanë me lujt volejbol edhe unë nuk dojsha, po hajtë u futa me lujt, masi kënë gjitha, edhe e theva dorën. Do më thamë, ishim një 10 ditë ose një avë para premierës. Edhe shkova në emergjencë, ma fotën në gips. Edhe tani mas një 2-3 dite, kishim shfaqen Ferizaj, që u dash me valzu me gips. Po veç e mbulova me një diçka të zeze vesha dhe indrova pak dhe lëvize, për shambull vendorës tjatë i bëjsham me të majtën, edhe se vreti kërkosh. Masanej kur u kryu shfaqja, menojshin që e këmë thuj gjatë shfaqjës. A, që shë menagjove? Se dijas vetë. Apo është ajo energjia e skenës? Po është energjia e skenës edhe e din që s'ki qare pa e bo shfaqen. Baliti e the edhe vetë që përveç është duket elegant edhe është elegant, normalisht i ka dhe këto sfida dhe kërkon disiplin. Dhe... Shumë. Si e menagjon mirëqenjen fizike, po edhe mendore? Me thënë drejtën, baleti përveç që është art fizik, është edhe psiqik, se ndikon deshtes, deshte ndikon, dush me qenë shumë me karakter të fort, me një shpirë shumë luftarak, se ki përballë sfida që nuk ta merë menja, do më thënë. Është ndo raste, ndo shfaqje, të vjen shpirtin fëtë që thojmë në. Edhe të vjen ka një ervish me lanë, do më thënë, adin që ka smerë, në më korrish me këtë punë. Çfarë janë këto raste për shembull? Po janë për shembull kur është ndaj vështirësi në teknik ose ndaj veçanti në rol që koreograf ose varet edhe pe mënyrës koreografe që është sa kërkon prej teje ose çfarë tipi është koreografi, mundot me qenë në far forme pak më arrogant nështë, ose pak më nervoz ose shumë kërkues, edhe çast shumë që insiston që me nxjerr më të mirën prej teje si balerin ose balerin, edhe ty ka njerë lodhësh. Lodhësh qatë shumë si që kesh, se alo nuk më rrinë, njën ato sfidat me faza që shkanë që dushmi kalu. Edhe deri të fundi mo, ose për shembull gjendje emocionale, ose fizike, që lodhësh qatë shumë, sa që dikur bosh mo si robot, edhe vi që kalon qatë lodhën, edhe mo vish vazhdan. Qështë e menagjon? Po, A ka noj aktivitet që merësh jashtë baletit? Po sa qërështë për mirëqenje mendore? Nuk besoj që kem kohë më marrë më aktivitet sa jem të bo shfaqe. Sa orë në ditë ju vjenë ushtru kur janë e me shfaqe? Ka ndodhë 7-8 deri në 10 ka njëherë. A e kujtoj në i moment në karierë ose shfaqe caktume
që paka shumë të ka definu si balerinë? Po menon ka definu për stil? Për stil, që ti e ndi ma rehat? Nuk thashtë edhe ma herët, nuk muj me bo dalime ose krahasime se ti qatë shumë punon për qatë shfaqe, për qatë rol, sa që ti deshte s'deshte ato e bon tonën edhe ti e ndjen. Edhe e lun me shpirt edhe e ndjen qatë shumë sa që bot pjesë e jotja edhe do me thonë je e knaqën me qatë farë rezultati që ti e më rrinë. Po kjo nuk do me thonë që Masanena nuk ka hapsim për me bo mire ma mirë, për shemblë repriza tjera, sa jo shkon veç të u përmirësu dhe të flejt ma shumë në trupin tënë edhe si karakter. Nuk është që dush mu kone knashën me punën që e më rrinë, dush mu kone gjithmonë në kërkim dë vetës që shkosh ka perfekcioni edhe pse perfekcioni nuk ekziston, se gjithmonë ka mire ma mirë. Po nuk mëj me bo në i dalim. Shambull klasike e ka atë bukurin e vetë, edhe pse është shumë e zërshme. A është ma e fështirë klasike? është shumë e fështirë, është shumë ma strikte, ka pozicione, ka shumë elemente që të mbajnë pak ma të kufizum në raport me vetën tane, që modernja për shambull e ka lirin e shprejhjes, edhe ti e nxerë prej vetës tane ma shumë me lëvizje me gjitha, se sa në klasike. Po tash nëse i qetën peshore, dyat janë të bukra. Po flasim që është një profesion absolutisht i vështirë dhe kërkon disiplinë. Si është rutina e një dite për ty si balerinë? Nëse jemi gjatë provave për shfaqje 3, qohëm mëngjes, bohëm gati, shkojnë ushtrime. I kemi ushtrimet që i mbajmë çdo ditë, ushtrimet e baletit klasik, që ato të mbajnë në formë dhe të ndihmojnë për me mbajt nivelin edhe teknikën edhe me ngrit. Pastaj kemi pak pauzë, vazhdojmë me provat e shfaqjes edhe për shembull për shfaqjen e fundit që patëm, ka qenë dikon kemi fillu në orën 9 edhe kemi përfundu në orën 5, 4, ka njerë 6. Është profesion që absolutisht kërkon sakrifica. Nuk ka orar. Gjithmonë punojmë në kuptimin sa i duhet koreografit edhe balerinëve për me arrit më të mirën. Nuk e shikojmë ashtu orën që u bo 2 orë dhe hajde po shkojmë tash. Çfarë sakrifica ke bo ti si balerinë? Po, si çdo njeri që bën për punën e vetë për me më rrinë karierë. Që janë? Po, i kushtosh 100%, e qetën plan të parë gjithçka, përveç familjes kuptohet. Ushtrohesh, munohesh me majt vetën format ndryshme që me qenë gjithmonë aktiv, kërkon gjithmonë pej vetës më të mirën, punon shumë, nuk nalësh asë njerë. Që shkuptohet profesioni në shëqnin të andë, për shambull, ose a ke shkuptohet profesioni? Si është e shëqnia jote baletin? Nuk menoj që ke shkuptohet, se besoj që për tërë këto vite që ekziston baleti kombëtar i Kosovës para luftës edhe mas luftës, po sidomos tash edhe mas luftës, e kemi ngrit një farë vedije të qytetarë, të publiku, e kemi publikun tonë, të e pas parasysh që në shfaqen fillim kemi pas publik ma pak, tash e kemi gjithmonë salat full, vitet e fundit, edhe e kanë kuptu për shembull që është art, që është i bukur, i pranushëm. Nuk është që kesh kuptohet shëshnin tem, se rrethi jam, shëshnia jam ka të bëj me balet prapë. Po edhe në familje dhe gjithkon e gëzoj atë respektin edhe që më shikojnë me një sy më ndryshe, më të veçantë. Ju shpesh si balerin punoni edhe me koreograf që nuk janë nga Kosova, vinë prej shteteve tjera. Si është ky proces? A ka sfida deri në njohjen e punës të aty në koreografëve edhe për shtatja në stile? Shumicën e shfaqeve që i kemi bo deri tash, i kemi bo në bashkëpunime me koreograf të huj, prej gjitha vendeve të botës edhe me emrat shumë të njohur në fushën e tyre. Ndodhë që shumica ka ardhur edhe për herën e dytë ose tretë, edhe kur vinë kështu është pak më e thjeshtë se kur vinë për herën e parë, se veç njihemi edhe personalisht edhe e dim stilin qa ka me bo, e dim qa kërkan, edhe munohem me bo ma të mirën. Kur vinë herën e parë, është ajo, djënë ato ditë e para që
është faza e njohjes, për shembull deri sa të futesh në stil, deri sa e kupton ma thell qa po menon, qa po kërkon, ose cili është qëllimi i shfaqjes. Kryesoria është që gjithë janë datë knaqen me punën tonë, edhe ne gjithashtu me ta. E mira e kësaj edhe këtyne bashkëpunimeve është që tu punu me njerëz prej gjithë botës, ty ta kryon një mendësi ndryshe, se shkëmben gjana për shembull për veneve tyne, mësën për kulturën e venit tyne, thjesht rritësh, edhe është proces. Cila prej shfaqeve, me thonë të ka pëlqy ma shumë, ose jeni ma rehat, ose që nuk ishe lodh asë njëherë me performu prapë? Besëm, nuk je vetëmja që ma bën këtë pytje edhe kur nuk kam përgjigje. Se thash edhe ma herët që se cila shfaqje e ka atë veçantinë e vetë, bukurinë e vetë, edhe punën e vetë, edhe në gjenja që ti i kryon për qatë rëllë, edhe është shumë e fështirë me ndama sa ne që me thonë më pëlqen që kjo, më pëlqen që kjo ma shumë se kjo, ose se asë njona nuk është njëjtë, për shembul edhe nëse janë një stili modern ose një stil klasik, prap nuk janë të njëjta. Se okay. Cila është ndryshe. Si libër, për shembul, kërë e merë e lexon një libër, veç tituj që i kanë... Ok, cila ka qenë ma e rënda me performu, ose ma e fështira, nëse mund është me kujtu, se është 22 vjetë? Po e marë tash këto të fundit të arthysi. Pse? Se... Ka qenë shfaqe e gjatë, gati 2 orë, që kom pas të në kohën me valzu. Si ka qenë si proces memorizimi i lëvizjeve, sa ka qenë e fështirë për me... Si proces ka qenë mjafti fështirë, kuptimin që shfaqe është mjafte gjatë dhe mjafte fështirë. Po është shumë e bukur edhe kemi kalu shumë mirë. Për memorizim, mësohësh, të bëhet më rutinë, edhe e denë, masa nena të flajnë lëvizje, të shkon me muzikë, të shkon trupi vetë në kuptimin që ecë. Kurset në baletë në Kosovë, me që ta të janë, nuk janë adekuate, nuk janë të duhura, ushtronin kushte me probleme bazike, për shambull, shpesh nuk ka edhe ngrohje, kur e dim, sa të ftat janë dimrat në Kosovë, sa ka qenë dëshpëruse ose a ka ndiku në rrugëtimin të antë artistik kushtet? Vazhdan tjetë dëshpëruse. Se është me të ardhë keqë që 22 vjetë mas luftës edhe ne endë nuk e kemi një teatr të operës dhe baletit. Po as teatrin që e kemi pas, që kemi funksionu në teatrin kombëtar, ka afër 2 vjetë që nuk e kemi për shkak që është në renovim edhe s'ka fillu asgjë. Edhe na kemi met me një farforme, si me thanë, rrugve. Ku i bani provat? Fillim, masi që hynin renovim, që s'ka fillu, fillum të shota, të ansambli shota në objektin e tyre, me një orar që ata me punu para dite në mas dite. Po për shfaqen e arthysit, masi që ke shumë ma e randë dhe u dashtë me majtë prova pak ma gjatë, kemi majtë AMC-ja, ajo sala e madhe që është. Atje kemi qëndru për 43 ditë. Dhe tash prap do kthehemi të shota. Thash, kemi met rrugve se është me të ardhë keqë. Nuk e kemi një salë adekuate, një orar, ta mënë që shduhet, me fillu ushtrimet mëngjes, me përfundu më ramje. Dhe me thënë është dasht me u përshtat me oraret e të tjerve për pa. Prova. Po kthehemi të pjesa që është gjatë tërhecë e rëfimit tonë. Edhe vlajët është balerin pa. Në trupën e baletit kombëtar të Kosovës, Niki. Sigurisht kjo është një eksperiencë shumë unike për ty. Po. Se ka influencu rrugëtimin tonë artistik vlau? Është mjaftë e veçantë. Ne i kemi 2 vjetë diferencë, unë jam e madhe saj, po prej fëmi kemi qenë qashtë lidur bashkë, sa gjithë kanë mendu që jemi bineqë. Edhe gjithë konë kemi shku bashkë, dhe më thamë. Edhe masi që u registrova unë që më propozoj mami, kur ertë koha që ajmë u registru në shkollë,
ne kishim fillu me disa shfaqe që i bëjshim në fillim, Baleti Kombëtar i Kosovës, edhe ai veke me pa me mami normal, edhe filloj mi pëlqy, edhe kur erdh koha që ai, edhe ai mu registru, tha ok, po shkoj edhe one pra. A ju vjen me performu bashk, me qenë skenë bashk? Po, si, shumë shpesh. Si ndryshon dinamika e raportit mes te dhe vllaut, kur e ndani skenën, për shembull? Me të drejtën nuk është që ka raport vlla motor kur je në shfaqje, kur je në prova. Ti është konsiderohesh si koleg edhe gjithë janë njëjtë, nuk ka prioritete. Është gjëja komplekse me pas raporte edhe personale edhe profesionale. Po. Çfarë raporti është profesional? Ne edhe ashtu gjithë jemi rrit bashkë dhe jem lloj familje, se ka vite që jem bashkë në Baletin Kombëtar të Kosovës. Po nuk ka, nuk do të them tash që pse unë jam familjare me nikën, vllaj motër, tamam lidhje familjare. Nuk do të them që me pas ndryshim prej raportit me koleg të tjerë. Si festoni sukseset, për shembull, bashkë? A ndodh nëherë veç ti me vllajën ose me shkuën shpe, ose a jetoni bashkë? Po, edhe me dy prindë. Jetoni bashkë, do më thonë gjithë kohën raporti me vllajën, si festoni sukseset masit këtheni shpet? Shumicën e kohës jem bashkë, jetojmë bashkë, kojmë punë bashkë, thehëm, dalim bashkë, shoshnin e kemë pëthuaj se të njëjtë, edhe shpesh edhe udhtojmë bashkë. A ka pas familja ndikem në rritjen e ju të dëve, në rritjen artistike? Në qëfar kuptim? Për kraja, pa tjetër. Se veç e përmendit që mami fillimisht ka qenë iniciatore. Njerës të ma për krasë që janë prej fillimit të karierës tonë, do më thanë, që asë edhe një shfaqe, qoftë reprizë, nuk mungojnë, janë dy prendë. Sidomos mami. Babi ka njëherë munganë, po mami është aty gjithmonë. Për krasja më e madhe e jona. Gjithashtu edhe motra e madhe tjetër. Me kritika me vllahën, qysh e menaxhoni këtë pjesë, më thonë, kur vjen puna te profesioni? A jeni kritik ndaj njëri tjetrit? Nëse është qëllimi mirë, po. Po edhe nëse është, çfarë do që është, po, direkt. Ndodh ka njerë që kapëm për lahëm në atë kuptimin që si gjithë, të më thanë. Po jo ashtu me eskalu situata ose mos me folë, ose ajo zhenu shpreje. Po qa do që kemi, qa do që nuk na do këtë në regull, ose shojmë që ka mundësi për më përmirësu, aty jem gjithmonë. Gjithë kë angazhim edhe disiplinë, a ja vlenë? Për deri sa vazhdoj t'jem balerinë e baletit kombëtar të Kosovës, thëmë që ja vlenë, edhe pse i kam ka njerë dyshimët e mija, t'u i pa së parasysh edhe gjana që janë të rjedhë dhe që shfoshkojnë. A mund t'jetohet vetëm si balerinë e baletit kombëtar të Kosovës? A është mjaftushëm? Jo. Qka bën të për me përbush pjesën tjetër? Në këtë rast nuk mëj me folë veç për veti, flasë edhe për njerë që merën me kulturë dhjet që nuk mëjnë me bo pare. Nuk është një punë, një profesion që ti ki mu financu për sajna, qatë shumë, ose mu ngritë materialisht, nuk bohët. Ti gjithmonë dush me pas në ashta një plan B, ose një punë dytë që pa e lanë këtë punën e parë, se kjo është primare, ose mos me nalë asë njerë për kushtimin, po nëse të vjen mundësia dhe për një punë dytë, atëherë po. Qka të banë me vazhdu, qka ju kishtë thonë vajzave të reja të cilat veç kanë fillu ose mendojnë me fillu një karierë në balet? Qka më banë mu me vazhdu është dashnia që e kam për këtë profesion, është vetë jeta jeme. Ndërsa këshilla për vajzat, jo vetëm për vajzat, po edhe për djemë, se është për të dy gjinit. Ndjek në andrën edhe mos hiq një dorë asë njerë. Pa marë parasysh gjdo loj sfide që del për para, nëse me të vërtet e ndjenë edhe e dënë këtë profesion, atërve që vazhdo. Jeta, faleminderit për këtë rëfim personal
të shkurt, po interesant karierës tonë dhe si balerin. Faleminderit shumë prej teje. Ishim me Jeta Musollin, balerin e baletit kombëtar të Kosovës, në këtë episod Libertas, podcast i Radios Evropa e Lirë. Mirëmbëjtje.